Elon Musk është emëruar të drejtojë Departamentin e Eficiencës së Qeverisë Amerikane. Administrata në SBA shpenzon 6.5 trilion dollar. Nëse Elon Musk do t'i ngarkojë e njëjta detyrë në Shqipëri, do ta niste nga 10 pyetje. Si ndodhi që administrata shtetërore në Shqipëri në 10 vite shkoi nga 83.000 në 186.000 punonjës dhe pse harxhon miliona euro për digitalizimin, më sakt për Elbenia? Përse u dyfishua numri të punësuarve në pushtetin lokal nga 20.000 në 40.000, ku reforma u bë për të ulur numrin e punonjësve? Pse nuk u rritën pensionet ku reforma 2014-ës rriti moshën e daljes në pension? Pse u rrit çmimi i energjisë kur u ul numri atyre që nuk e paguanin energjinë? Pse u rrit numri të punësuarve në ujësjellsa dhe u ul numri orëve të furnizimit me ujë të pishëm? Pse me rënjen e kërkesës për banesa është rritur dhe çmimi i banesave? Pse është forcuar leku dhe dobësuar euro dhe dollari? Pse është i lartë çmimi i naftës kur euro dhe dollari janë për tokë? Pse më shpejt mund të ndërtohet një qytet në Mars se unaza e madhe 20 km në Tiranë? Buxheti i vitit 2025 është qartësisht buxheti kundër 791.000 pensionistëve, të cilët vitin e ardhshëm do të diskriminohen, do të përjashtohen dhe do të jenë edhe më të varfër se këtë vit. Buxheti 2025 është buxheti i thellimit të varfërimit dhe mirimit të pensionistëve që sot mezi shtyn javën dhe jo më muajin, për shkak se fondi për politika të reja pensionesh për vitin 2025 parashikohet vetëm 1.6 miliard lek ose rritje me 0.9% të fondit total të sigurimeve shoqërore. Kjo do të thotë se pensionet nuk do të rriten as 1%, kur vetëm niveli inflacionit i parashikuar për vitin 2025 është 3%. Buxheti i vitit 2025 është tregues real i mashtrimit të radhës së kryeministrit mbi premtimin se do të ketë indeksim të plotë për çmimet dhe një rritje për shkak të rritjes reale të ekonomisë për pensionistët. Pensionistët shqiptarë që sot janë më të varfër se në vitin 2013, kur Ilindja erdhi në pushtet, vitin e ardhshëm do të jenë edhe më të varfër, sepse mbështetja me 170 lek në muaj, kur niveli inflacionit është parashikuar në 3%, nuk është gjë tjetër veç setallje dhe poshtërimi më i madh që i bëhet kategorisë më të varfër, por as shumë ka kontribuar për zhvillimin e vendit. Qeveria do duhet të konsideronte në rritjen e pensioneve rritjen reale ekonomike në periudhën 2013-2023, përfshirë këtu edhe rritjen e vitit 2024 në masën 40.8%, si dhe indeksimin e pensioneve në rreth 43%, për të mbuluar rritjen e çmimeve, përfshirë të atyre ushqimore dhe periudhën deri në shtator 2024. Në total, indeksimi dhe rritja reale e pensioneve do të duhet të ishte në masën 84% deri në fund të vitit 2024, krahasuar me fund vitin 2013. Kjo do thotë që aktualisht në zonat urbane pensioni mesatar i pleqërisë do të duhet të ishte në nivelin e 28.638 lekëve në muaj, kur ndërkohë është 19.092 lekë në muaj. Ndërsa në zonat rurale pensioni i pleqërisë aktualisht do duhet të ishte në nivelin 17.256 lek në muaj, kur ndërkohë është 11.504 lek në muaj. Qeveria i ka bërë secilit pensionist në zonat urbane mesatarisht në çdo muaj 9.546 lek dhe në zonat rurale në 5.752 lek për shkak të mos indeksimit të plot mbi bazën e inflacionit të artikujve ushqimor dhe rritjes së munguar të pensionit nga rritja ekonomike. Dhe vitin e ardhshëm ky borxh do të thellohet edhe më shumë në raport me masën e pensionit. Pritet gjithashtu të thellohet ndjeshëm edhe diferenca në raport me vendet e rajonit, që edhe aktualisht është shumë e madhe. Masa e pensionit mesatar të pleqërisë urbane dhe rurale aktualisht në Shqipëri është 170 euro, e ndërsa në Kosovë është 340 euro, në Malin e Zi është 450 euro, në Maqedoninë e Veriut është 325 euro dhe në Serbi është 390 euro. Çdo pensionist duhet ta di se qeveria e Edi Ramës në buxhetin e vitit 2025 parashikon për ta vetëm 170 lek mbështetje në muaj, e përsëris vetëm 170 lek në muaj, e ndërkohë Kosova me buxhet 2.3 herë më të vogël se Shqipëria, me vendimin e miratuar tashmë, do të rrit me 20% pensionet.